Shkon sumo më bërdon, besoj të kanë qefti aji që publiko edhe mërgimit magin nga shpina. Hajtë bëjnë qatë donë për zotë. Edhe shkon sumo 2 muaj e gjysë sezon e para, burë. Që shi qa me thonë. Ti ishte bardhi, do kësha vu dorën zjarë që ishte bardhi, për menimin ti. Bardhi së është në më. Po ti ishte. Ja, vetëm leshkushi. Gocat, ja. Gocat zdali. Leshkushi i thunë Nikos ti? Ka. Leshkushi, po që... Qa epiteti edhe ti pati edhe po të ime nej më mirë thuj Sandokani, nej gjithë ja, qeshe. Sandokani është pozitiv. Tarzani. Ta dhe Tarzani është i fort në gjungë në bjetën e. Po Leshkuqi, qa ka? Leshkuqi, ko Korkuqi, ko të palidhi. Ti po ofendon të gjithë Leshkuqat shu? Shumë bukur, qa problemi ka? Mendimi... Po ofendon Leshkuqat. Co është ofendimi, thonë Leshkuq, ko është ofendimi? Unë i them Leshkuq se i ka bo flok të kuqe. Ai tjetër Pink Pantera, që lidhe ka kjo? Dhe Pantera Roz, kompliment. Se e mojnë për ofendim, është problemi tyne. Jo, po të tajmë, zdo me më bon epitete, Allah. Zdo me të vu, po mu prap Leshku që jetë, do zdo ti. Do apo zdo ti, shof Leshku që të në Leshku që është dhe kjo. Ti, a jam Leshbardhë, në tu i më Leshbardhë. Po të shkja, duke si Tarzan, Niko Kukërcen. E më mira mos me thonë kështu se. Sërse kanë vu këtë. Shifa jo, ka pele, sy, zduke t'hish kush është. Kam i jubi futu se vdiqe. Marove, ma. Bravo. Futu, vesh. A ullu i rashu, ullu dhe i rashu që ullu. Ky pupa, po su fut në gjdoj gjo. Ka kalet. Që bon e tjerë janë? Balenciaga forever. Louis V forever. Të hanë skena vesh më radë sujtë bërtit me të shkrimit papiti. Ja më unë për lojrat më para që ju krej se Robi do me lujtë. Po mënyra si loz pra ashtë, ja që për lojrat, se lojrat është të bukur si lojrat. To drejqë që tonë, to si kom qep. Po, pas dhip se përhen të se të dhe burë. Ja, ta shi ka rallin Pink Pantera. Ja. Pink Pantera, pas i iku Juve. Se skërcet do të më prani në Juve, ti vjetë turpë. Shi. Si bazë, dje. Po, pas i iku Juve, pra, se i vjetë turpë. Në sytë Juve. Ja, shtu. Ashtë që pëtë se këthejmë, që që të shokë është tamë? Shokoj të ajë. Që ku iku? U kuqë. Bardhë është i mirë, bo. Shumë mirë është. O, është i mirë, po së është për këto ajë? Po, së më përqenë për nga dy gjona. E përdojnë. E përdojnë pra, është i mirë për së është përktoj. Ta e si s'mu futë sa dy herë, tre herë provokova s'mu futë. A të duhu në bu. A edhe Juve dhe Mërgimi e përdojnë edhe. Po, në mërë që e përdojnë. Po unë atë desha sot, jo Nikon. Po në përmjet Nikos e provokova dy të herë s'mu. Si për që e përdojnë Mërgimi?
Po të lafe me këtë. Ka frikë me hyrë shumë ai. Ishte mërgjim e mbarën nga thrisë të partë dhe Albion. Hajtë dhe jërë ullu. E, po qa, ku i ka unë i lashtu fort ku e këtë eva, i lashtu bot me këta. Më ka? Ku i ka unë, i lashtu bot mua bet vetë. Ku e këtë eva e gjeta të fort me këta. Shka thome që s'kuptova? Kur i ka unë, ju lasht të bo më abet me zvete. Kur e ktheva, po. Kur e ktheva, e gjitha të furt me këta. Me kanë me këta? Me këtë grupin tjetër. Neve? Po. Ti me Nikon, se aty... Uda unë janë dy fjallë. Na jo, se aja, po dhe s'po dina s'me folë ka një herë burë. Liridona. Ku më thonë dje këtë një që kam e nga cëmu juve, në zike. Tani Niki i tha, të ka që dikusht ka mësu pëtyna. Tani unë i tha, shtë ashtë ka nevoj me mësu kërkosht, ta se kjo është e zhja vetës vetë. S'kom nevoj mi thonë në kërkujna hende vatë. Po një malë kjo qapë, qapë përfshin kjo tjerë këtë palinë. E përgjimi të ke dhoma që nga pamle. Kanë shku, jashtë i kanë thonë këtyna. Ishin ho grupë ato. Edhe, i lidhë Niko Gjonat, e thotë. Po qa Niko s'lidhë flokët e vetë, apo lidhë ka Niko? Aja fut këtë budalli kër burë. Lidhë, aja s'lidhë flokët e vetë. Që të sa bulli zusë ke qenë gjimnastit? Jorë. Më ka, të me rrudja, kërë me ke këtë shpips. Kërë kërë sotit pa fëtyr, pa pikë sedre, pa pikë sukur. Ora, disa më të në këta tipa që se pranojnë i gjonë, la që e thonë, ose se pranojnë i gjonë që e kanë bonë. Unë edhe një të rallë, këshu ju këthe e më shokë. Unë ti pupa kena qëndë të të programë. Po, edhe kamera si për kokës, shokë, si ma një gjonë t'in kamera. Në atë të ushtrim ka base para, i thash pupës sonë, shi ti njësi. I thëmë pupës sonë, pupe, kuj ka arme strategia plak. Njërë që a thot kjo po komarë për plakë këtu. Po, o thëmë, Aleksi shumë i për ka ti tani. E njësa ka me më nganu më Aleksi. Kuj më nganu më, e thashë, në ro, pas ka pas nevoj për nganim ti? Jo, shikoj, shikoj. A, u tënë. Edhe një të rali më të betonë, këta ti po në një rej më shokë. As i maj fara fër vetës. Këta thot i gjo para ditë, mas ditë të thot jo, qa e është këtë mabë? Drejtë e drejtë më shok. Mua mi, unë e kam vujt këtë pjesë, i sinqerit e drejtë. E prap do t'a vujt, po prap kështu do t'jem. E kam vujt, e do t'a vujt, e di. Po nuk e nëshoj do t'olla, se pranoj i gjotë që s'bon me e pranoj. Drejtë më latë, mirë t'keqë, drejtë. I shko barë ku ditëm. Shusja shpetja të qonë Niko, nga i noti, shumë nga qiki Niko. Morë burra ditë kur fitova, unë me nëzim këshër ke me si. Me shku mu la. Po pritaj balë, po s'kam qare pa shku. S'kam tjetë. Po shkaj e të në më shumë. Ti, fap të heke dhe fap. Po, në të heke se unë pash. Mulla mu shpejtësu pa, ka mu më të reke. No, shpejti po ti e tërhoqe. Okej. Se ishte shumë natë ditari. 1, 2, 3. Qa? 7, 8, 9, 10, 11, 13. Të një, të dy, të tre, të katër, të pesë. Ja, perfekt, zëtë të esilë, më zbënja i lorë. Të nënë, 30, të një, 32, 33, 34.